tani do të kemi lidhjen e parë të drejtë për drejtë me Artën. Arta, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Adelina, për ty dhe gjithë shikuesit tanë. Zakonisht unë jam në për komuna tjera, ndërsa sot qëndroj në Prishtinë për t'ju ofruar diçka më kreative të gjithë juve. Ne jemi sot tek Orion Bar, tek hoteli Sirius, ku do të flasim me Jetmir Maliqin, i cili punën e tij e bën me shumë pasion dhe nga pasioni i tij i madh bën atë të rritet kreativiteti i tij duke bërë kafe të cilat të gjithit komentojnë dhe i kërkojnë. Ne do të marrim Jetmirin, mirëmëngjese. Jetmir, na trego se si fillove punën dhe si u krijua pasioni për këtë punë. Këtë punë e bëj që 21 vjetë tashtë, po këtë pasion që këmë tashtë e bëj, kohën e fundit i ka 4 vitit e fundit, që jam të mirë me këtë pasion, me vizatime, me klasike, ma tepër. Po tashtë du me hi pak edhe të cilësia e kafës, aty që shdojnë këto arabikat e kafës me rabuse. Okej, na trego se si ndahen dhe se qëfar kërkojnë klientat. Kërkesat jenë të moja shumë, se fakt që këtë një mënap që jena që njohëm kafën, si njerës shqiptarë që jenë, e njohëm cilësin e kafës, orta. Na trego se atë rritë dëshira dhe kërkesa për të parë fotografi dhe figurat të ndryshme të kafët që kërkojnë. Për tash këtë ditë dhe fundit, kom punu me një aparaturë që kom pas në për televizion edhe tjera. Ajo është Kinoprint, ajo është pak me letë, sësa këto tjerat. Këto vizatimit që i bëj me dorë, kjo është ma, ka dhe me thone, ma të madhe, sësa kjo. Se kjo është pak ma e shpejt, po jo sa vlerën që ka këto me dorë që i bëj. Natyrisht për të vizatuar kësi loje duhet shumë punë dhe mund. Na tregoni ashtë... Po të përkallëzën që Kinoprint, e qëtë aty për aty ka punë minutin, për një minut del kafja, po qoftë pejsazhe, po foto të ndryshme që jenë. Por duhet në trajnime apo i keni mësuar vetë? Këto ma shumë këmë pësu prej rrjetët sociale, po kam edhe bashkëpunime prej kampionëve të ndryshme, prej Aleksit, Francesco Coronës e këtynët. Ndërsa, me ndoni që rjetët socialet kam bërë kaq të kërkuar dhe të dëshiruar për... Rjetët nuk kanë dimuar, po edhe VIP-a ta mos. Kuj falim dhe gjithë. Gjithë dhe herë që këmë bërë një sen, ndryshme, që i bëjë figurat, i këmë dërgu, po edhe mi kam postuë. Kuj janë di për ndërë se cilët këngëtora, po fotomodela, modela, qajnë. Ndërsa shikuesit ta, natyrisht do të dëshironin të shënin diçka nga puna juaj. Di që ke artë shumë herët 5 minuta ma herët, a dhe e pas oke, po du me përgatit një kafe për ty, që të shërbej të ti, edhe... Oke, jo ndo të qëndroj këtu për të parë se si po e bën, ndërsa do të mësoj edhe onë. Me gjithë, kjo është shkumja e dozerit, ku pastrohet. Po fillojna me një kafe. Të botë shtypja. Kjo, kështu, po i shkone dhe kje kom më këtu. Përso e banat presionin e vetë. E bojna një pastrem këtë të letë. Po në gjitë dozeri. E marë në filxonën. Bojmë shumë në kafes. Edhe shkojmë me vlurin e qumshtit. Edhe këtë gjithëher i heket uj. Kjo është modeli ma i riu i bokala po gjezës qështë e quj. Që ka orë tashtë. Edhe këto ma ka dërguhe, Aleksi ku e falem dhere shumë, është një shumë i zotin një jollë. Janë kushtushme këto gjera? Kushtujnë prej 70 dhe 100 e dishka, 120 dhe varë, qëfar modeli është? Ndërsa modelet gjithmon ka treja, dalin shumë shpesh. Po, gjithdoherë. Kjo quhet ninja, se ka këtë farë pjesën kështu. Po? Pe bëni lëkundje kremozës. Po?
të i duhet dy si lej kodra apo shmequi që për më me ardha e kremoza që për më mulshue mos me pas një farë defekte. Kjo pjesë e filxhon është, çdo herë e mon kështu. Orta, vesh sa për me ndrejsh ditën për ty sot? O, faleminderit shumë. Ndërsa unë do ta testoj apo. Shikos, do ta provoj. Se si qëtë? Jo, faleminderit. Bëf mirë, mëj me fillu me procesin e kafes tjetër. E njëta procedurë shkon. Vetëm dy doza. Kë, o, e dishka ma atraktive, orta. E këtën? Bojmë shtypen e në gjajshme. Mojmë gotën. Kjo e pëlqen shdo barisë që është, apo shdo shankisë që ti është, është diska atraktive që ka vajzë. Qëtë mbojmë bëhet me gota, apo? Jo, këto tash të e këmë dzirë para, se na i kena do sport. E kuptan? Bojmë lumen prap njët. Kjo mund të me dështua. Me qenë që jemë live, kështu që... Besë që shikuesit dhe të na kuptojmë, jemë duke të nëtu me ufru diçka të bukur dhe kreative. Mirë. Shumë mësti. Esenca është që une, kur të bëjt është të ngjajshme e makijato, kur të këthejnë prapë në gotën tjetër, që me kone ngjajshme procesi i romjes të kafes. Figura që është, të deli njëjtë. Po, njëjtë. Hoxha mjeshtri. Be, shumë. Pimon këtu. Filojmë një shkrim. E në kasë për ne, faleminderit shumë. Tash, vendosëm këtë pjesën këtu. Edhe pse s'kem bërë test kësaj asnjë herë, po të provoj. Pa stres, jetë nërë. Adelina, dhe se që nga besë. Në besën këtë akunë, që e në të bërë. Po, dhe kuptën. Po, besu që Adelina dhe shikusi do të kuptojnë që jemi lidhje direkte dhe... Ok, dhe shojën. Ka temperaturë. Prap me të këtë vë, si gjithë tërë, ju bof mirë. Patëm pak një lëkundje, po... Dukë ja se që kemi pak emocione. A ta të regoj shien që ka? Po. Për pas pami zbukur që ka, po të ndoj të të provoj edhe shien që ka. E njëta. Edhe cilësia është e mrekullueshme. Faleminderit shumë. Me qenë se çdoherë kafe fillon me ngjesh, ta ndrejsh ditën, e prish ditën, fillon dashuria, gjithë
Besoj që për pas cilësi... Se e mira, se e keqa me kokë, orta. Besoj që për pas cilësis gjithmonë edhe një figure bukur si që bënd te, ta regulon disponimin ose është diçka e kanëshme. Është me pjekuri drurit që bënd. Me qenë që bënd edhe me pjekë pëllinit, po kjo është me drur. Ku kam qenë në Itali dhe ku në këshyrë vetë si bënd, ku jem edhe certifiku prej ty në prej kësaj cilësit kokës. Normalisht për të qenë në tren gjithmonë merrni trajtime, trajnime të ndryshme dhe certifikata. Po certifikata që duhet më certifikuar prej fabrikës apo me kampionit. Ka qenë e lehtëshme për ty të qëndrosh kaq shumë gjatë në këtë profesion dhe të të vazhdosh të prodhosh kaq shumë kreativitet dhe të kesh kaq shumë pasion për këtë profesion? Ka qenë se vetë kur kesh në Host Milano, që është festivali i kafes aty, aty ka shumë gjërat ndryshme, ku ka s'nalin asë njëherë me këse figurat ndryshme, po ku të dion që janë gjithës lojt kafes të ndryshme. Jëtë mirë falimderit për gjithë shka që e na ofrove sot, në shpresojmë që ju kemi ofruar dhe shka të bukur shikuesve tonë, ndërsa me mëngjes gjithë mund. Këmë të Adelina për me ardhë me fotos, për së mujtë me arritë për medale e fotot për sot. Okej, besoj që herave tjera dhe t'jemi me një fotot të bukur të Adelinës ose dhe shka tjetër. Së tonë. O, falimderit. Jëtë mirë falimderit. Falimderit, falimderit. Kjo ishte veçdashur një intervist apo një pamje nga një shankist të cili na të regoj se si bëhet një kafe, për pos cilësis që ka, gjithmon kreativiteti është edhe i kërkuar nga gjithë klientët që ka jetë mire. Ne ju munduam të ofrojmë të qëka të bukur me këtë mëngjes, duke i shpresuar që do të ofrojmë zdo ditë kreativitet dhe gjërat bukura për gjithë ju. Ka që kisha për këtë livje direkte, ne do të qemi prapë në livje në dytë direkte. Arda, falinderit shumë.